Është në kulmin e fushatës para zgjedhore ku pasionant të rizgjidhet presidenti Amerikës me 3 nëntor. Një shmange të vockël nga detyrimet Donald Trump mund të bëjmë me 3 ose 4 shtator që do ishte hapi madhë për Kosovën. Një zyrtar i lartë Amerikan ka lënë të hapur mundësin që Trump vetë të marë pjesë në bisedimet Kosovë-Sërbi në shtëpinë e bardhë. Eksperti për Ballkanin Daniel Server thotë se kjo është diçka reale. Gjithnjë është e mundur diçka me Trumpin. Ai është fort i paparashikueshëm. Nëse Richard Grenell shkon e i thotë, shi, kemi diçka dhe nëse ti vjen do të duket e madhe në gazetë të nesërmën, atëherë ai shkon. Por nëse është vetëm marrëveshje për aeroplana, trena e rrugë, atëherë do të duket diçka e vogël edhe me standardet e Ballkanit e LRM me ato të Amerikës. Server konsideron se samiti në shtëpinë e bardhë më shumë se çdo kujt do i shërbej për ngritje në politik emisarit Richard Grenell në një vit të zgjedhjeve presidenciale. Përderisa shefin e shtetit dhe sheh si lojtar të fort, por pa strategji. Pjesëmarrja e tij do të ishte diçka që do merrte vëmendje të jashtëzakonshme. Trump është takuar edhe me Kim Jong-un, pra ai është i gatshëm të bëjë gjërat, po pa rezultatet praktike. Të shohim se si po rrjedhin zhvillimet, por një gjë e di që normalizimi i marrëdhënieve Kosovë-Serbi do të thotë njohje ndërsjellë, shkëmbim i ambasadorëve dhe antarësim në Kombet e Bashkuara. Njohjen reciproke, Trump e ka përmendur si rezultat final në letra që u dërgoi presidentit Hashim Thaçi të Kosovës dhe atij të Serbisë Aleksandar Vučić në fund të 2018-s. Ky fundit ka thënë se do e refuzoj takimin me homologun amerikan në rast se në tavolinën e bisedimeve vendoset njohja e Kosovës, por Server nuk beson në kësi kundërshtimi. Vučić do të mund të pajtohej dhe të njeh Kosovën bashkë me shkëmbimin ambasadorëve dhe krejt kjo do të harrohej deri në zgjedhjet e ardhshme presidenciale në Serbi. Ai është në pozicion që mund ta bëj, por duket se nuk është gati. Sa për çështjet ekonomike, eksperti tha se mund të ketë ujdi për gazivodën, trepçen e zonën speciale ekonomike, por që duhet treguar kujdesi veçantë sepse sipas tij djalli fshihet në detaje.